rritet ndjeshëm euro dhe paundi, bie me njëherë leku ndaj valutave të huaja. Ditën e sotme, monedha europiane ka shënuar një rritje relativisht të konsiderueshme në raport me dje, ku është blerë këtë mëngjes me 116.9 lekë dhe është shitur me 117.5 lekë. Edhe paundi britanik ka posuar një rritje të vlerës këtë të mërkur, duke u blerë sot me 133.6 lekë dhe duke u shitur me 135 lekë, referuar tregu të brendshëm valutor në raport me një ditë më parë. Ndërkohë dollari amerikan ka regjistruar një rritje të lehtë të vlerës këtë mëngjes, pasi blihet sot me 118.7 dhe shitet me 119.9. Sipas kursit të këmbimit lokal që raportohet me një ditë më parë, franka zviceriane gjithashtu dhe ajo ka një rritje të kuotës së mëngjesit të sotëm, teksa është blerë me 118.7 lekë dhe është shitur me 119.6 lekë krahasuar me ditën e martë.